Allah më në vete ka caktu ditën vetë, ku do më marrë shpirtin mu, që më ka mund me bëhë në vepër të shëmtuta. Vras vetën, të marrë vetën. Unë ka herë thejmë edhe sot që jam 18, unë edhe sot thejmë që unë kom qefë të rojë 90 e 100. Pësa të dhesë? Aty e kam bëndin, unë s'ma me njëtë vendin tim. Pësa të dhesë? Unë duhet të rojë. Edhe bëjë gjithka që unë ta ripërtri shëndetin tim të mirë. Jo, ta shkatërë vetën. Shë që ka e lave? Jo. Gjdo gjotë a bëjmë me avashtëllëp. A që bëhatë sot, bëhatë sot, a që bëhatë nesër, bëjmë nesër. Zotin Kuran thotë, jo. Kur? Të vashët të ishtë vetë vetën, kur? Jo, do të pranosh gjithë qka me qëtësi. Gjithë qka të mirë dhe të keqë me qëtësi. Dhe të mirë me qëtësi. Po ku ka ma në mishë me ju tu? Ke gëzon vetë vetën, gëzon fëmijët, gëzon dashtë mjë të tuj. Ka që të bukurin jeta. A që do shkojmë, isha dhe dhe që kemi risk tjetër, qërë të në ke pësaktu i madhi zëtë. Po i madhi zëtë, kërë e kërëja zërët i Ademi në Lisëram, patë shumë përpleke që e kërëja Ademi në Lisëram. Se Havane e kërëja më kollaj, nga brinë një Ademit. Po Ademi në patë shumë. Ato dy kërëje sa fisnikë, ato e në prindët tonë të shkëtëshëm. Përse neve të brasim vetën dhe të shkëmim në ahiret? Të thash, është kohë e caktuar kur të shkëmim në ahiret. Ne duhet të rëmë, të lumëtur. Me atë që kemi, me aqë sa kemi. Me aqë sa mundësi kemi. Aqë. Jo, kur me vra vetën? Unë jam me lumëtur që rëmë.